Vazhdojmë edhe me nominimet e para. Nominimet e para. Kush do të jenë mysafirët e parë për sonte dhe cilën kategori do të jetë shpërblimi? Kategoria e parë e cila do shpërblehet sonte është Best New Artist. Do të thotë artisti i ri më i mirë. Për këtë vit do zgjidhet edhe për femër edhe për mashkull, ndërsa për ta dhënë këtë çmim edhe për ta treguar çmimin, i ftojmë në skenë një këngëtar, Nazmije Selimin, si dhe Edber Lahun, i cili është model edhe pjesëmarrës në Big Brother 6. I ftojmë në skenë. Sigurisht punon? Po, ndesur. Mirë se erdhe. Mirë se keni ardhur, shumë mirë po dukeni të gjithë. Atëherë shkojmë me nominimin. Best New Artist. Best Balada. Pra si që po e shini, kemi Best New Artist Male dhe Female. Kështu që unë do të ndaj qmimin për Best New Artist Male. Qmimin e fitën, Gjon Karica Lugati. Mirë mbrëma gjithë. Faleminderit shumë Ziko, që më keni përkrojë. Faleminderit producentit Anton Njue për kongën e mrekullueshme, Max Production, gjithë gazetarë që kanë shkruar për mu, Derim Nezirin, Maxim Gjokën. Gjithë ju faleminderit shumë. Së po mbinë krejtë nërmen. Faleminderit ju që më keni postu Facebook. Faleminderit shumë. Sonte të jam unë këtu me Jesse Hennessy edhe kom derin që ashtë me mua sonte. Faleminderit shumë.